Kriza në të cilën është futur Këshilli Bashkiak i Lezhës, ku prej 2 muajsh nuk zhvillohen mbledhje, duke sjell përpasoj edhe mosmiratimin e ndihmës ekonomike për familjet në nevojë, ka sjell edhe reagimin e kryetarit të grupit të këshilltarëve të gjatë në këtë këshill, Tonin Uldedaj. Në një deklaratë për mediat, Uldedaj u ka bërë thirrje kryetarit të Këshillit Bashkiak dhe këshilltarëve të tjerë që të mos bëhet politik me familjet në nevojë, ndërsa u ka bërë thirrje që të mbledhin në mënyrë urgjente kryesinë e këshillit me qëllim që familjet në nevojë të marrin ndihmën ekonomike. Në Këshillin e Bashkisë Lezhës, në këto 2 muaj të fundit nuk është miratuar ndihma ekonomike dhe unë ndaj marshkas edhe dal para mediave për sensibilizimin si të opinionit, ashtu edhe të kolegëve të mi këshilltarë, duke ju bërë thirrje edhe kolegëve të mi, nuk është momenti që ne të bëjmë politik me hallet dhe problemet e tjera. Unë mendoj që kryetari i këshillit me njëherë du të bëjë thirrjet, mbledhë kryesinë e këshillit dhe nëse edhe shkelën ndonjë pikë rregullores, kur bëhet fjalë për njerëz që cilët presin me zi funin e muajit për të marrë këto lek për të hallë dhe problemet e tyre, duhet me njëherë të bëhet mbledhja dhe miratimi i ndihmës ekonomike. Si që keni parë edhe në gjitha mbledhjet e tjera, unë jam personi që kam ngul, ne me në grupit tim, kam ngul që ndihma ekonomike të jetë pika e parë e rend ditës. Ndaj edhe shkojmë në këto probleme dhe këto ngërsh të cilin kemi kaluar sot. Ndihma ekonomike është një problem të cilin ne duhet ta zgjidhim parën, të japim zgjidhjet parë, ta zgjidhim ashtu siç duhet. Pra edhe njëherë, ju bëj thirrje kolegëve të mi që të mos bërzihen politikën me hallet dhe problemet e tyre të cilët kanë nevojë dhe na kanë sjellë neve. Uldedaj ka reaguar pas deklaratave të disa këshilltarve, të cilët akuzonin një pjesë të këshillit për këtë situatë krijuar, ndërsa sipas tij, grupi i këshilltarëve të Partisë Demokratike është për interesat e qytetarëve dhe jo duke bërë politikë me familjet në nevojë. Të majtët kanë majorancën në Këshillin Bashkiak të Lezhës, ku edhe situata krijuar ju referohet atyre.